أنتم خير أمة أخرجت للناس. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وصحبه وسلم. Kasbuna sa otu i tri ahadith so značeni amali preko islam. Ano vakti kaj su pekabiri sallallahu alaihi wa sallam dikla dika višenane hajidi, dika višenane spas te živinom ki meka. Suske o nevrnike u punu gnavi gjele više. Nemduri o Allah di gjele bahi, znači objava, deka o vrnike o nevrnike mangenate mu darene pekabiri sallallahu alaihi wa sallam. Pa je gdje prenisavame gitarija Aisha, se ne podiglim, se ne pada ko podat, me dade skoro, ko vlasno pekabiri sallallahu alaihi wa sallam ko udar. Ama vlasne koje kvakti, ko platne, kaj se u pekabiri sallallahu alaihi wa sallam nikad nalo, džanula koji se na uvakti, a u pekabiri sallallahu alaihi wa sallam, koga posvrtenila se ne, je Abu Bakr. Ama lom koji kvakti kaj su čuli gdje pisali neko kjer, sosko pekabiri sallallahu alaihi wa sallam, koja kva vakti kula ko udar. Ko vla ko udar, salamu alaikum Abu Bakr. Alaikum salam ya Rasulullah. Pinala isima nešto te vakira vtuki. Buyurun kuf. Pinala ama maška vištar jakem. Onda te vakiru, cilje te familija, te čanite runa, te krami ke posmalo. Pinala Abu Bakr, ya Rasulullah, mi familija tuki, ti ne di familija. Nikad sam di familija, te ti kne čaja da ne adala, hem te čaja. Pinala o pekabiri sallallahu alaihi wa sallam, ja Abu Bakr, gene i situacija Marija kate ki veka, Allah vakti više deka morate džan, morate ci da drumu za Medina. A i Medina tali meka negde pače o kilometre, šoši o kilometre od teni, maš koji štaši o šoši o kilometre, zavisi mi sa o drumu. Znala ja Abu Bakr, vangava tu da ne vacu. Znala ja Aisha, Ema ovo baka se ne već odrazno manuši sreća, već malo. Primala nikad komu u životu, na diklom vozrasno manuš, derovom, dali radost. Nikad komu u životu, na diklom vozrasno manuš, derovom, dali radost, osim od dva dvijeki diklome da djeke ću ga opijeka veri sallallahu alaihi wa sallam krigarski, ja ovo baka pa dao tu te brati, nema koja kodru. Od obrumo se ti gja po Abu Bakr častimo. Ema od obrumo se ti gja po Abu Bakr radosno, se bebi u pekabiri sallallahu alaihi wa sallam, se rodi gja nezda ti cedil drumo. A kaj rodi gja u pekabiri sallallahu alaihi wa sallam, te cedil ja drumo? Od vas se ne od drumo meni bazdoro. Oma naša, a vi nas ne taro sa o strani, te taro gja puf, te vete mu dareni pekabiri sallallahu alaihi wa sallam. A glava, pali ne, neki strana, desu, sali na vina sa nevi nekaj te mu dareni u dva drumo. Ema Abu Bakr na tu gja be, na ja, Rasulullah, srma počer ti si dao toja drugo? Normalno kad si dao toja drugo, ja, Rasulullah. A ver, so značenje amali be, bi kotove te amaliske, te praleske, te bratičedeske. O Abu Bakr si ne asavko manuš, si ne bud barbalo manuš, Abu Bakr. Bud maršana džak ne nekva, Abu Bakr si ne bud barbalo manuš, bud barbalo manuš si dao. A gdje u islamsku čenjaka ukrenati živinoc, ne, a gdje je klamarov vreme, ovdje on se nekdano najbarbane manša, naobično milioneri, nego tamo milionerja milionerke. Ama ti gdje svako drugo na jesu. Hem se ne bud slabo. Bud slabo uvijek je si dipantolka pjerova se. So se ne od drugo slabo, neke dola se ne si dipantolka imamo ga iši. Hem uvijek se ne je kvanuš, prijatno, tiho kjerova se ne lafi. Svega se ne ne ponašajte. Duri o pekabiri sallallahu alaihi wa sallam kje se ne Anglija u Meriba, penula se ne ja, Aisha, naredi ne Abu Bakr, reski te vodinalo namazi. Pa penula reskri čaj, penula, ja Rasulullah, nikoj ne hanevila Abu Bakr, reso makirola ko namazi. Taro bu projbe. O dobrom budrovila, kukirola, deka ne hanevaja soči dinala. Prenala mu kof te vodinu namazi. Ako ja samo i primjer ti si kava, ko smo se nema u bakre i milo manuši, manuš samo te makir. Pa je gdje ve, amal makira je, amal. Je gdje ve,
pejgamberi sallallahu alaihi wasallam shka so Quraysh, so voditelli ata Quraysh. I kjo belaf ti spirinon me i kuti mashkarinet. E më tega niko Arabia, si ne i adeti, kjetë mageja së negra se provocirinet, si deja së në leski ki brata. Si deja së në leski ki brata. E mageja që digje u Quraysh, në ne vërdike, ki brata e pikabiris këtë sallallahu alaihi wasallam, mageja që digje la i kuti sion. Sëmë se në nësurë këtë gjallë më bakit. E më akit njëmë kojë së në e më bakit. E më manu shvirë, më nika se në e më nga problemi, se ka se e ponashane. Këti kande ka të cedigjeri së këri brada, a më bakit në samë të cedigja po maqi, e më pikëmë e së pasë këtë gjallë së këtë gjallë mëkë. A më atëja më bakit në këtë gjallë. Ako ti pipinje, pa ne i puti i brada e pikëmëriski. A ti pipinje të samë pa ne i puti i brada e pikëmëriski, gjane dhe ka të vasë vishë në neti i rënobi. Në posë më kurash që shpikim që në jabu bakur e mena po në pijave e të të gërë të të uri. Në da značini të vej pikut e amalisë. Hem ako shaj ruminia të anaf, hem ako shaj ruminia të olingu, ama se pak të vej pikut e amalisë. A me hadisë. Odat të ro abu bakur. Nësë ne muslimani. Na kje bitke, na kje vremija, na kje vakti jera. Alo vakti, shugjave o Abu Bakr dhe kalli skoro dat prifatigja o Islam. Zamisim. Abu Bakr, o pekabri sallallahu alaihi sallam, a kërgja, të ne u imani të romo umeti, ki jek strana. Sa u dha, imani së piramina po srci, të qëve ki jek strana, të rosao umeti, e të ne u imani të romo Bakr, ki jave strana. E të mirinu për samë popharu, për Allah për kabiri sallallahu alaihi wa sallam, o imani të Abu Bakr të në popharu. Zabë se samë imani, samë i verujme, së nere ko Allah. E më gjenua dhe ka në skoro datë ka kohullko gjehenemi së bare kërgjale të rëtikno këtur mas, në prifatinu në islam, o pinu në islam, gjenua dhe ka kohullki janë. Pa polobu për shashnë në skoro datë prifatinja o islam, samë o radost bare në patru. Samo radost vë në të atëru. Sama në gja Abu Bakr të radojnë në pësi. Së kje gja Abu Bakr? Abu Bakr po që më gja të rëmë. Po që në lësë në gja Abu Bakr, së së kërë verë, së në sebebi. Për në Abu Bakr, pira të i nama së në panda povishë, o kako e pikaberis për të prifatinon së në islam. Se gjenamo pikaberis pasem ka radinon për së në mërti. Dhe zgrodat së pas në nga për të rogje, jenemi. Po në qëmila të rëvull, ja Abu Bakr, sus ke rëve. Për nëla, bira të i nama së në pada pomishe, e më tush në sëmë sës ke o kako e pikaberis për në prifatinon së në islam. Gjenamo pikaberis pasem ka radinon për së në mërti të në islam. A dhe značinje amali me. Ja samo tuki te muslime. To amal da nosa to pravo. Ema kak tamo muslimani da nosa to pravo. A ver, ema kak neka završina, o Omar, samo ti si kava, su značinje magipe, su značinje ni te magite ti kende amali. Po neko gaš, o amal tu ti je po pašetara to pravo. Po neko gaš, o amal tu ti je po pašetara to pravo. Su s kete pranea kako šekli se bebe rumneti. Ti rumnima kërgja, këma mi rumnima kërgja këma. Na modat magi prepishin gja, këma së nani tuk kira prepishin gja, ma me plati gjim në ingre, e ma kushena për prena. A ma mam tuk i po neko është pover, po pashe tuk. Na kleo për pejgamberi sallallahu alaihi wa sallam e dunjaja. O Abu Bakr vodi gja o khalifet. Vodi gja o Abu Bakr na kleo e dunjaja. Po vodi nëllas na Omar o khalifet. Prenisimo ko kraj të rë khalifati Omareshkoro radiallahu anhu u arda Gjeleza Jeruzalim i Falistina në Isosu dikaj e më vëdikej bitka për o t'i flete e po vëdikej bitka këtë i mesëne o nëjë bare sahaba Bilal, Ali, Abdullah i Masul, Saad ibn Abi Waqqas, Khalid ibn Walid nëjë bare sahaba su për gjerajë se ne kërdja bitka. Po për një gjejë bitka, gjana ko Omar, përena ja Omar, vakili për aleske
të bikinu parik për të izani të sitiramin kër Amaru pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Gjallu Amar kër Bilal, për nëllë ja Bilal, ushti hem vikin u izani të sitiramin parik kër Amaru pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam. Agar ushtu o Bilal kër ne u qëta, në përshmatë më kërëllu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Prenesimo kako ahdi, samo dva sahaba. So se neko vakti je pekabirja sallallahu alaihi wa sallam, gdje je bila se, se ne tikne ili o mladi mi. Kad vikinu vas no o Bilal, o ezadi, ko dva momenti prenesimo o tikne barile, hem o mladime purile, hem di kılapisne o barde bala kolengere brade kolengere bala. Bu hem onu şan. Kim bir şan bize o peki bir isim Allah veriyoruz. Bu çoğu bilen Allahu Ekber, Allahu Ekber. Beni sinin abi, sağ ol sahaba, terenge boşeru, hem o çoğu getirin. Samo izlika četri, samo da izlika. Amala, epikambarija hale, epikambarija suge, epikambarija margepe, epikambarija runge, asan dire, bakirge pitaina, dirige po barvali pe pohajbe epikambarija. Amala, pišu tri imberš, ti ime rad zaidu. Duli o ali makinovasne, pošu karmake me praleca v te družinama so skjola se ti ne nama ko Allah, mesto me familija tvoja so skjola se ti ne nama ko dunja luko. Ti ime rad zaidu. Pa nakle, u beršana pi Sergije pekambelje sam Allah vajdeo sam. Vikrova je zadi, sari ne počne gete rove, dok ne se vas neko ešhedu enna Muhammeda Rasulullah. A te prenesimo o Omar so se ne o dobrom baru muži. O dvajek man kupi so vaki najesne, hrabro, sila tar uštar mulša. Bilo sam ti kno čamo ko ko čajem počne gete ko kino. Соске се ти ќе пеко пекамбери са Аллаху алейхи ва салем, ко амани пе, ко прали пе, ко дели пе. Е мараге сао сахаба са ровена си не, те джад си не ко Омар им ти кушине не си не ти кеме си смири ту ти Омар. Смири ту ти Омар. Авде е од латрина мала, о пекамбери са Аллаху алейхи ва салем, о Абу Бакр, е мо Омар. Кај да не пали ме? Je muzik. A kde o pekambiri sallallahu alaihi wa sallam, a kde o Bakr, a kde o Omar. O pekambiri sallallahu alaihi wa sallam, a kde je da namo udar. Džiki minba, tu mi morate zamislit, tu mi je o te pao gozido u udare pekambiri sallallahu alaihi wa sallam, koli skrokel, em a kde je minba, kde su gilom pe hudba. Pekja atama ta, da namo ta, e džede disko. Kajta ne parujme? O pekamberi sallallahu alaihi wa sallam, o Abu Bakr, hem o Omar, ta neko dva ta parujme. Kajta ne, ki puh djene tiski. O Allah subhanahu wa ta'la dinge izini tu menam Allah ku dunia luko, hem Allah subhanahu wa ta'la dinge izini te parujne pi je kuzi, hem Allah subhanahu wa ta'la dinge izini ko djene ti tu men sustajme. Od rizki kamolina Allah subhanahu wa ta'la, Dina nola me panem ko dva mani pe sam so penđarajani si, sam so sineamet si. Pre to vreme ki sam sam od oborom kava kira bane muslimanje. O dva mani pe panem tira nola me ge, poverenje ta ola me panem ko amal. A vde si to je kamal našliva krijevski i tajna šugjato celo tu se dofer vupata. A vde šugjato celo tu se dofer vupata, šugjato da ceri ceri šut. O dva poverenje, o dva mani pod ja sluga, o Allah smeru dale panem tira nola me ge. Od dva magi pe maškare familije barem tira nula meke. Hem ka molina Allahi subhanahu wa ta'la tu puti nula marim pašen sura nevu puti me. Hem ka molina Allahi subhanahu wa ta'la tu pičel sasti pe nasvalege barvali pe čorelege. Hem ni pičel bereketi barvalege. Hem Allah subhanahu wa ta'la mi gdeli zini. E posledna lafetar La ilaha illa Allah Muhammeda Rasulullah.
سبحانك ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.